jemi rrit me bu kalamajt, tash e boj 10,000. Të natë mirat i kanë, me që ato nona tona, gjyshe tona, edhe gratë tona që i bon 5-6,000, erë sot Republika. Ti shboka 10,000, kur për jetë, kur s'kish harë dhe Republikë. Pa njerës nuk botë Republika. Ta shtetë, gruaja, femna, une 10,000 se po prishna, që po prishesh? Pse përmi me shka 10,000, mi posë, a qa shërana me mojtë 10,000? Jo. A se voje ka që peshë? Jo. Budalakia. Se po dhëtë pe prishi trupin, ona. Po kujna pe arun trupin, ti. E ki e burrin, po. Për qatë burri e ti. Qarë trupi po dënë mo? Falin shprejhe krejt, qika tona, motra tona. Femna është një tokë pjellore, Zotë e ka dhuruën këtë tokë, toka që nuk e fryte, a e zhvyë kur qo. Qyshi e maspore? Mirë. Si gjo liri? Po, me të natë mirat? Po, mirë. A vë më kallëtën që ka të mënën mas shumë ti ditë sotit? Që më mënën mas shumë ti? Po. Një pëtë thamë, diçka. Shqiptartë, pej që janë në qëtë tokë që ka lindë, që mje, 5-600 vjetë, mija vjetë e qysh me thonë, ma mirë nuk e kanë pas kur. E pse po ankohen që i ka shumë? Pse po t'kallëzaj, e ti pse ankohen? Pse nuk kanë logikë me krya. Nuk e dinë që au kanë thonë gjyshërat, eshtë katra gjyshët, dhe që au kanë përcigjë dhe qëfar t'jeknesh. Unë e hem një unë i qaj, edhe krejt, dhe me thonë 90% ata që janë moshës time, kanë kaluane për qatë periullë. Dhe me thonë krejt, shqiptarë ka janë, dhe tëtë. Jemi rritë me bukë kalamajtë, me kepë, me hudra. Qumështë, rralë është pi qumështi, se du mi bo djatë, mi rrujtë, jenë konë 5-6,000, 7,000, dhe tëtë. Tash e bojnë 10,000, të natë mirat i kanë. Pse e bojnë vish një fëmi? A qatë shumë pëmonojnë fëmija? Veshë që më që pëtëm. Kjo që to, une në Jugoslavi, krejt Jugoslavia. Po në gjithë muë në konë, në renën e parë Serbia, ka thonë nataliteti i shqiptarve i tepërt. Po bëhat natalitet, po bëjnë dëmi. Po një po ju kalëzaj, se ti e i ri. Une me konë, kryetar shteti, po së bëhë në kërë, që të ka kalua, edhe asë krye ministrë. Është 30% femnat, po e kësha bon 60% femnat. Me që to nona tona, gjyshe tona, edhe gratë tona që i bon 5-6,000, erë sot Republika. Ti shboka 10,000, kur për jetë, kur s'kish harë dhe Republikë. Pa njerës nuk bot Republika. Nona jeme i ka pas 6,000, unë i kom 8. Masha Allah, ti rujtë zotin. E tash, shtetë, gruaja, femna, une 10,000 se po prishna, që po prishesh? Falin shprejhe krejt, qika tona, motra tona. Femna është një tokë pjellore, që e ka, Zotë e ka dhuruën këtë tokë, toka që nuk e fryte, a e zhvyë kur qo? Që ka të vjen femna? Me 10,000, ta bën një djallë, ta bën një qikë. Në esra, nuk dihet, një esra një lukë, apo i desa një aksident, jetë pa heqë. Të nëjë, qëka me bo? Kur t'je bo 50 djetë, qysh mi e bo një tjetërin? Ska aty, ta shkaj këtë të bëj tjetërin. E pse përmi me shka një fëmi, mi posë, a qa shërana me mojtë një fëmija? Jo. A se voje ka që peshë? Jo. Budalakia. Se po dhëtë pe prishi trupin, ona. Po kujna pe arun trupin, ti. E ki e burrin, po. Për qatë burri e ti? Qarë trupi po dënë mo? Rejnë, këto e në rejnë athe të skomje. Qysh, nuk ka shpijës sëtë, shpijës ka. Fëmija që kaqë, që se ka telefonin. Në Evropë, të i ti bënë 16 vjetë, fëmija, ahtë ti jenë qika, ahtë ti jenë djallë, s'ka telefon. Të na, si ti bënë 3 vjetë, i thetë burë, hej, blej telefon qikës apo djallit, se krejt pëjtin, ma mirë se une pëjtin. I, krejt Jugoslavia. Po në gjithë muë në konë, në renën e parë Serbia, ka thonë nataliteti i shqiptarve i tepërt, po bëhat natalitet, po bëjnë dëmi. Po një po ju kallëzaj, se ti e i ri. Une me konë kryetar shteti, po së bëhë në kërë, që ti ka kalua, edhe asë krye ministrë. Po është 30% femnat, po e kësha bon,
e ka bo 60% femet. Me që ato nona tona, gjyshe tona, edhe gratë tona që i bon 5-6.000, erë sot Republika. Ti shbo ka 1.000, kur për jetë. Kur s'kish harë dhe Republikë. Pa njështë nuk bëtë Republika. Nona jeme i ka pas 6.000. Unë i kom 8. Mashallah, ti rujtë zotin. E tash thet, gruaja, femna, unë e 1.000 se pëprishna, që pëprishesh? Më falin shprejë krejt qika tona, motra tona. Femna është një tokë pjellore, që e ka, zotin e ka dhuruan këtë tokë, toka që nuk e fryte, a i zdujë kur qo. Qka të bjën femna? Me 1.000, ta bën një djallë, ta bën një qikë. Një esra, nuk dihet, një esra një luft, apo i desa, një aksident, jetë pa heq. Ta ne, qka me bo? Kur t'je bo 50 djetë, qysh mi e bo një djetë? Ska aty, ta shkaj kytë, të bëj tjetërin. E pse përmi me shka një fmi, mi pos, a qa shërana me mojt një fmija? Jo. A se dhoj e ka qupesh? Jo. Budalakia. Se po dhët peprish i trupin, ona. Po kujna peru në trupin ti? E kje burrin, po. Për qatë burri e ti? Qar trupi po dënë mo? Rejn, këtu e në rejnë a thetë skomje. Qysh, nuk ka shpi sëtë, shpi s'ka. Fëmija qikaq, që se ka telefonin. Në Evropë, te i ti bënë 16 vjetë, fëmija, a ti jenë qika, ti jenë djallë, s'ka telefon. Te na, si ti bënë 3 vjetë, thetë, i thetë burë, hej, blej telefon qikë sa për djallë, se krejt pëjtin, ma mirë se une pëjtin. 3-4 telefona. Ashtë një shpi nuk ka sëtë që thetë s'kam, që si harqit 2-3 era pej telefonit. Ato ku pëj merë. Që ka të, shko blej 3 era ka qika. E kjo thmi me mishë. Ata thonë pej Brazilit e qka, Brazil është Amerikë. Nuk përvinë ato, jo të safta është safta, po nuk janë safta. Sa të bëhë një kontrol dikun. Po na, edhin, pej imaginatave tona, jo, e safta së safta. Dhe të. Zotit Rujt. Falim deri. Edhe ty i shala. Respekt, Zotit Rujt. Gjithashtu. Hep shnetëm. Edhe ty i shala dhe krejt shqiptarve. I shala metë mas pari. Falim deri, shumë i deri. Se, shqica, tëna kohënat i kanë periudën e vetë. Ta shqem qitë periudë. Femnat, qika tona, motra tona dhe të bojnë thmi, pa thmi zbojnë. Për qështu, mërënë 30 vjetë, nuk jesim asë 1 milion. Asë 1 milion nuk jesim, dhe të nejtë qka. Kush me nejtë në Kosovë, qka dy republika. Pa njerës nuk ka republikë. A mërë, me shumë. Me shumë të rujtë për një shumë, respekte.